Të ndëruar shikues, përshëndetje, këto janë lajmet e orës 9 në Rtk. Qëndrimi i vendeve të Bashkimit Evropian ndaj Ballkanit, veçanërisht ndaj Kosovës në mosdhënien e vizave, kanë nxitur reagime edhe të analistëve amerikan Janush Bugajski e Daniel Server. Qasjen e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, Bugajski konsideron të gabuar dhe diskriminuese, ndërka Server thot se është e turpshme që BE nuk e ka përmbushur angazhimin e saj për heqjen e vizave për Kosovën. Në samitin e 6 tetorit në Brdo të Slovenisë, vendeve të Ballkanit Perëndimor nuk ju dha një datë për afërt për antarësim në Union, edhe pse kjo çështje ishte një ndër temat kryesore të samitit, derisa nga udhëhecësit e Bashkimit Evropian u përmend fakti që Kosova ka përmbushur tash e disa vjet kriteret për liberalizim, por nuk pati lëvizje në këtë drejtim. Dje nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes nga COVID-19, ndërka që janë raportuar 30 raste pozitive, derisa janë vaksinuar 10.736 qytetarë. Ndërkohë, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë ka dalë sërish me thirrje drejtuar qytetarëve të Kosovës për të vaksinuar kundër COVID-19. Nëpërmjet një postimi në llogarinë zyrtare të ambasadës në Twitter, thuhet se vaksinat janë mbrojtja e vetme kundër virusit. Vaksinohuni dhe inkurajoni të tjerët të bëjnë të njëjtën gjë, thuhet në postimin e ambasadës amerikane. E kryetarët e komunave të Kosovës në një takim virtual me ushtruesën e detyrës së ministrës së shëndetësisë Dafina Gexha dhe ministrin e administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi kanë kërkuar që të largohet ora policore, mbajtja e maskës kur një person është i vetëm, si dhe të lejohet grumbullimi deri në 50 persona në ambiente të brendshme. Kërkesat e asociacionit komunave të Kosovës si heqja e orës policore, gjithashtu edhe çështja e pjesëmarrjes së qytetarëve më shumë se sa 30 veta, do të shqyrtohen shumë seriozisht nga niveli qendror, sepse këto janë kërkesat cilat burojnë nga niveli lokal, ku zhvillohet edhe jeta e qytetarit. Gjithashtu ishte edhe kërkesa tjera sa i përket çështjes së gastronomisë, që person të lejohet shtimi i përqindjes së shfrytëzimit të lokaleve më shumë se sa 50% që është tani, sepse janë krijuar kushtet që pasi që tendenca e rënjes së numrit të infektuarve është pozitive, në atë kuptimin kemi një rënje drastike që është e mirë se ardhur. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra për këtë edicion informativ. Për këto dhe zhvillime të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Mirupafshim.